do të regojmë një episod. Pa. Ju ka pasur një moment krisjet marrëdhënies së vllajt tuaj me ish partneren e ti. Moment që ajo ka shkuar në shtëpinë e familjes vet dhe ju pa. Keni shkuar për t'i bashkuar edhe një herë tjetër. Na trego pak këtë ngjarje. Ata unë nuk kam shkuar për t'i bashku. Faktikisht merr vllaj të shtëpia aty. Edhe e pesi i fut ata me filmu ato. Shtëpinë ku kam jetuar 11 vjet. Kam rrit ato fmi, hy ujt atje për dere. Në në krevat ishte plot uj, i kam jetu unë, për nëmë të tonë. Ata dytë partje, dytë mletë, gotë se pare dhe jashtë. I në rritë që ashtu, hy në ujt atje, e dirë nën dere, dilë të ka poshtë. Ita bona dhe katë në dytë, si ishita mbi ujë. Pra do të thoshë si, kjo është një gjithçka, mund kur. Ai në, ka pas në i fërkim, merë vlaj. Unë se ti isha vlaj se ka bo lafe me ta. Po merë vlaj, kjo vë, bimjes. Po zonë tha, a ka arni në tha këto? Ka shio. Kishtë një nga shpia? Po, e pyta dhe kjo, unë të asho. O kjo e thu ka arë për ti se, unë të shtinë nuk më mërë në të, se unë isha më punë. Po që lafe më mjes të ti. Jo, zonë tha, pëse që ka bo aki? Tha ka hikë, tha, prej shpije. Nese se si gjithë burë, si rëvëltohen njerëzit, e ke parësysh. Pa. Rëvëltohen. Tha, shti që do me bo? Që do me bo? Jo, arë, tha, do t'a gjeni, tha. Aj, tha, përveç shpijës vetë, s'ka ku që kuje. Qoft, lakë, më thiraft, kuj. Ti me bo me hikë prej shpije, do shkësh ke baba në unë. Pa. Pa, ja, familje jote. Mas familjes tate. Ashtë, do më thonë, mas familjes ku... Kelin, vjen familje që këndër to. O, tërë. Hiku në shpi. Aja hiku në shpi. Nonën, këm pas nonën gjallë të herë. Qatë vit ka vdek. Qatë muaj ka vdek. Po, tashti... Aja Rahmetlija... Unë jem me 1000% se aja ka vdek. Po gruaj. Pas se si... Se si, si ka hik nana, ka hik nana, mu tak tak. Po, kjo është një nuk se ta mund të... Qëfar ju tha, vjera e vlaj tuaj, në momenti kur ju shkuat të merë një ish partnerën e vlaj? Unë shkova, nuk shkova me marë, po shkova me vërtetu. Tështë se ky tha se unë të shkoj, ta kërkoj. Faktikisht, unë i thashë, mësë shko me e marë drejtë, ka delë shpirti. Thashë në qofta se ka hikë vetë, vjerë vetë. Ose me qenë familje mirë, nuk, ja, se kishtë e majtë shpi. Qajke, po lafë me burti, po. Hypë makinë. Tradita e jonë, e shqiptarit. Hypë makinë, drejtë e kë shpia. E në, i tu ato, tu. Kjo pas ka pas shku e tje. Mneset, mas kësaj dite për shemëll, si më tha nona mu, tha pash, zotë mërë që të e gjera fmeti pas shpirë. Tha zanë tek si rate ke, tha mërë në nusën, tha në shko një herë atje. Në 97 në kërsishit në automatik, vene pa vene, më rrugë, më gjatë, më si 97 ma. Nese, dava menën, hypa makinë, shko më nusën, kur shkoj atje? E një dritare vogële, kishin, qenë për të mirë të ashti aty. Si që është ajo dritare? Aty e kishtë rrugën e mu fëtë këtë delë. Dritare e hapë, që. A u i hua si dritare e sënë. Tak, a kishën shtru të valinën e ta shkuim qashëm, për shtatë palë qefe, të pi birë kytë, të bëgë galatë, që fyre mërenë. O, ta shqe ka mirë. O, u fëta mërenë. Në... Akon këti. Pa. Në atë ko, në ato ditë, kishe pësfijuar në djalin. I ati kësaj e fiju djalin, vlajen. Edhe i lashat, tasim takote, piva i kafe, e në për zote nuk zovo. Me thonë drejtë, për këtë dritë. Thash unë dhe se shumë zëtë. Se zote më ka falë, se zote dhe ka për të morë, po qofshim të ati. Edhe,
u gëzova pa mas. Piva atë kafe lash, përshjeshin, thash ku qëu, unget, tolëm. Kur tu në përcjell paka jo, tha, hajt, hajt, tase, nuk e keni njafë hala.